Në LSI njërisi e kanë quajtur të gjithë në fakt. Pa dyshim që ishte një risi dhe risi jo vetëm nga mundësia e votës online që u ofrua për gjithë antarët e televizisë socialiste për integrim, por mbi të gjitha që u kryen në kushtet e një pandemie, kushtet e jo normale të një situatë të zakonshme në Shqipëri, mendoj që mesazhi që dhanë gjithë antarët e televizisë socialiste për integrim në gjithë Shqipërinë, në mundësin edhe të vetë fizikisht që erdhën votuan, por edhe online të reguan faktikisht dëshirën e tyre për qënë pjesë e vendimarjeve, jo thjesht një forcë politike, por mbi të gjitha të zgjedhjeve të 25 prillit dhe pa dyshim që i gjithë ky proces organizativ brenda LSI, si cili pa dyshim pati mundësin e promovimit të figurave të reja brenda partisë, por që do të pasohet dhe me konventën e 5 djetorit, ku do të kemi një moment tjetër të rëndësishëm brenda LSI-s, ku do të jetë një program shumë i qartë dhe një leadership shumë i qartë se si do të drejtohet, se si do të drejtoj LSI-a gjithë procesin deri në zgjedhjet e 25 prillit. Mendoj që është një kulturë shumë e mirë që ndërtohet brenda forcës tonë politike, e aplikuar si një risi online votimi që në 2012, e aplikuar vetëm për Komitetin Drejtues Kombëtar, tashmë e shtrirë në të gjithë antarësinë, si pas parimit një antar një vot. Mendoj që gjithë ky proces, që nga gjithë procesi zgjedhjeve në organizata e tjerë me radhë, shërbeu promovimit dhe në i farë mënyrës frymës që ka Lëvizja Socialiste për Integrim, për t'i dhënë mundësin, ashtu si që më ka dhënë mua dhe shumë qytetarëve apo njerëzve që duan të angazhohen politik, për të dhënë mundësi në përmjet LSI-s që ata të promovohen, të japin idetë e tyre, mbi gjitha në një moment të tillë në cilin ndodhet vëndi, në kushtet e një situatë shumë kolapsi edhe bllokimi të Shqipërisë, bllokimi me procesin e integrimit europian, me krizën ekonomike, me mos menaxhimin e një pandemie apo menaxhimin në mënyrë më të keqe të mundshëm të kësaj pandemis, pa dyshim që mesazhi i asaj dite dhe i konventës së 5 djetorit do tjetë një mesazh fitoreje për 25 prillin dhe një mesazh shprese për një ndryshim që do të ndodhi në 25 prill. E një të këtë pyes në rolin e pedagoges në fakt, dje pati një komunikim të fundit nga anaj Ministrisë të Arsimit, por sugjeruar edhe nga Ministria Shëndetësisë një ditë më parë që të bëhej mësimi alternuar. Flas këtu për shkollat për nënvjeçaret, për maturat, ndërsa për universitetet do të vijohet të paktën edhe për një muaj tjetër mësimi online. Si u duk vendimi Ministrisë së Arsimit? Së pari më lejonin të analizoj që nga fillimi i marrjes së këtij vendimi, sepse në fillim në shtator u morë vendimi që do të hapen në universitetet, më pas në mënyrë të pa pritur vendoset mbyllja për 3 ditë e universitetet dhe gjithë ne si staf pedagogjik, por edhe gjithë studentët u gjendëm të pa përgatitur për këtë situatë re, ndërkohë që dihej nga qeveria që do të kishte një val të dytë pandemie, nga gjithë mesazhet që ja dhën nga OBSH-ja e tjerë me radhë, dhe nuk pati një plan për këtë moment. Nga ana tjetër, nëse shohim ligjin për arsimin e lartë, ne nuk kemi të parashikuar në legjislacionin ton mësimin online, pra jemi në kushtet e pa ligjshmërisë, që në qoftë se do të kishim një qeveri të përgjeshme, pa dyshim që me mbledhjen e parlamentit në qershor, do duhet që rregullimet ligjore të bëheshin në ligjin e arsimit të lartë, pra të parashikohej dhe mësimi online. Pse e them këtë? E them këtë sepse do duhet që ky mësim që po vazhdon edhe nga vendimi i fundit i ministrisë, se do të vazhdoj online, mund të vazhdoj gjatë. Atëherë si në mbi bazë ligjore ne do të kemi mundësi të vlerësojmë studentët tanë, mbi bazë ligjore ne do të njohim kreditet e tyre, jemi në kushtet e një paligjshmërie, ndërkohë që Ministria e Arsimit duhet kishte bërë një plan se si do të menaxhohej një situatë e tillë, sepse marsi ishte i papritur, por kjo vale dytë pandemie ishte totalisht e parashikuar. Për këtë arsye duhet ishin bërë rregullimet ligjore dhe më pas të vazhdohej, sepse ka shumë student, familjar, të cilët u përballen me një vendim të papritur të Ministrisë së Arsimit për mbyllje në universitete, mos harrojmë kostot që ata kishin parashikuar, shpenzimet që kishin bërë për rezervimin e dhomave
pronave të konvikteve apo e shpive me qira dhe nuk ka pasur një mbështetje financiare për familjet apo për studentët, ndërkohë që studentët kanë kërkuar gjithashtu edhe mos pagimin e tarifës apo për gjysmimin, duke qënë se mësimi nuk po ofrohet në auditor. Pra, në këtë situatë shohim në një analist të thjesht, jo vetëm që jemi në kushtet e palishmërisë gjithë procesit mësimor, por nuk ka absolutisht një plan të qartë nga Ministria e Arsimit se si do të procedohet për ta kthyer në ligjshmëri, por edhe për të përmbushur apo për të përballuar kostot e pedagogëve, studentëve dhe gjithë familjeve. Ta shpjegojmë mirë për publikun. Çfarë do të thotë për ta kthyer në ligjshmëri? Do të thotë që duhet bërë ndryshimi në ligjin e arsimit të lartë që të parashikohet njohja e mësimit online. Sot për momentin nuk kemi në ligjin e arsimit të lartë, kemi njohje, kemi vetëm mësim me kohë të plotë dhe me kohë të pjesshme. Nuk kemi të parashikuar mësimin online siç e kanë shumë universitete. Në Britaninë e Madhe ofrohet, mund të bëhet doktoratura online, mund të bëhet masteri online. Ne nuk e kemi të parashikuar. Atëherë si do t'ja njohim ne studentëve kreditet apo si do t'i vlerësojmë ne studentët performancën e tyre gjatë mësimit online, nëse kjo presupozohet që të vazhdojë dhe me vendimin e dieshëm do të vazhdojë sepse kriza e pandemisë po shtohet, mungesa e testeve, e gjithë menaxhimit pandemisë, kolapsi në sistemin shëndetësor ofron një panoramë të një qeverie e cila nuk po e menaxhon në mënyrën e duhur këtë pandemi dhe kjo është pasojë që vjen tek familjet shqiptare në aspektin e edukimit apo të arsimit të lartë. Që kështu padyshim kërkohet një rregullim i menjëhershëm ligjor në mënyrë që ne të funksionojmë mbi bazat e dispozitat ligjore të gjithë mësimin online. E kuptoj. Vetë ju personalisht si pedagoge, çfarë eksperiencë keni patur deri tani me online-in? Së pari ka qenë një panikë dhe një kolaps në momentin që u vendos 3 ditë para se të hapej universiteti, nga pedagogët për të mësuar sistemin, për të hapur klasat online, për të komunikuar me studentët, pra ka qenë një gjendje kaotike e cila mund të ishte parandaluar shumë më mirë, duke qenë se nëse Ministria e Arsimit do të që në gusht, kur u bë apo që në mars që u bë pjesë e kësaj situate të pa njësuar në lojën e vet, atëherë duhet kishte bërë një plan A dhe B. Pra, nëse do të shkonim në auditor, si do të veproni, nëse do të shkonim online. Ka pasur vështirësi, padyshim, studentët do duhet të përballojnë vetë dhe kostot e internetit apo kostet e tjera të përballimit, gjithashtu edhe nuk kanë pasur mbështetje për ata studentë të cilët kishin paguar, për shtëpitë me qira, pra kishin bërë një programim buxhetar. Dhe padyshim që ka vështirësi jashtëzakonisht në gjithë këtë sistem, ne studenti dhe pedagogi pa auditor nuk mund të kuptoj veten e tij, që kështu padyshim që sidomos jo vetëm ne të fakultetit drejtësisë, po marrin parasysh artet, fakultetin e arteve, apo universitetin e inxhinierisë, apo të kimisë, që do duhet kenë edhe laborator për eksperimentet e tyre, apo për zhvillimin e lënë. Si mund të zhvillojnë këto online, në qoftë se ne do të kishim marrë masa për higjienën edhe për ambientet mësimore, pa dyshim që mund të ishte alternuar. Pra në fakultete të cilat pa laborator nuk mund të funksionojnë, siç është stomatologjisë apo i arteve, të kishim një alternim të këtij studimi. Mos menaxhimi i kësaj situate dhe mos pasja në planin na ka vënë në një situatë e cila është e pazakont, qoftë për pedagogët ashtu edhe për studentët. Përsa i takon pandemis në tërsi. Me sa shqetësime shihni situatën në zonja Gjigjo, përsa i takon infektimeve, menaxhimit nga ana e qeverisë, si ju duket? Më duket pa plan, më duket që nuk ngjall besimin e qytetarëve që po menaxhohet në mënyrën e duhur. Shoh padyshim edhe një kaos edhe një panik të qytetarëve, të cilët kanë filluar edhe me vetë mjekohen në mënyrë ndërkohë që vetë mjekët thonë që duhet jemi shumë të kujdesshëm edhe në mjekimin që i bëhet këtij virusi, koronavirusit, dhe nga ana tjetër shoh gjithashtu që mbështetja financiare nga ana e qeverisë nuk është e mjaftueshme. Testet që bëhen, jemi të fundit sipas gjithë raportimeve për testime dhe për njohje të situatës apo për gjurmim. Dhe këtë nuk e them unë, e thon raportet më të mira europiane, dhe nga ana tjetër edhe në tetor gjithashtu ishim të fundit në rajon për sa i përket testimeve, çka do të thotë që nëse ti nuk ke një panoramë
qartë dhe këtu po flas si qytetar, nuk po flas si eksperte, nuk mund ta kem atë tagër, por nëse ti nuk ke si qeveri, një pasqyr apo një panoramë të qartë të testimeve apo të situatës në terren, duke mos patur një mbështetje nga ana e sistemit shëndetësor i cili po shkon në kolaps, duke mos patur dhe mos i dhënë hapësirë vendit që të hapen edhe spitalet rajonale, të cilat do të duhet të lehtësonin në një farë mënyrë përqendrimin që është bërë në QSUT të infektive apo te spitalet COVID që janë hapur. Pra gjithë kjo mos menaxhim padyshim që sjell ankth dhe panik tek qytetarët, gjithsesi unë mendoj që do duhet një solidaritet i gjithë qytetarëve për ta përballuar sa më mirë dhe me sa më shumë pozitivitet. Është një situatë e pazakont, është padyshim fatkeqësi që kemi një qeveri e cila nuk po menaxhon në mënyrën e duhur këtë krizë, nuk po i jep mbështetjen financiare të duhur, pa është vetëm shifrat e buxhetit. Buxheti nga 63% është rritur në 90%, por nga ana tjetër ku kanë shkuar këto borxhe që ne marrim. Shkojmë për të përballuar krizën e pandemisë, shkojmë për të përballuar bizneset që mos mbyllen, studentët për t'i mbështetur financiarisht, familjet në nevojë nuk shkon, apo për të përballuar krizën që solli tërmeti e tjerë me radhë. Ndërkohë që të ardhurat e qytetarëve janë ulur. Kjo është pikpyetja më e madhe. Mendoj që në këtë krizë në cilën ndodhemi, padyshim që kemi nevojë për të dhënë mesazhe pozitive, pavarësisht gjithë situatës shumë kaotike dhe kolapsit në cilën ndodhet vendi, dhe mendoj që qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe të ndjekin gjithë këshillat e ekspertëve, mjekëve dhe jo të opinionistëve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është për t'u falendëruar gjithë puna e palodhur e gjithë mjekëve që janë duke u përballur me këtë virus, por nga ana tjetër edhe ne si qytetarë do bëjmë maksimumin për të menaxhuar me mjetet tona këtë situatë, ndërkohë që duhet të ishte krejt e kundërt, duhet të kishte shok lider botror europian që janë në diskurset e tyre shumë pozitiv, duke dhënë përgjithshmëri, seriozitet kësaj pandemie me plan konkret, sepse plani dhe strategjia ofron besim, transparenca për menaxhimin e kësaj pandemie. Nuk e shoh nga kjo qeveri dhe nuk e presin faktikisht. Ndalimi në një çështje tjetër, duke patur parasysh edhe sensitivitetin tuaj për gratë në ndihmë të tyre, është fushata ndaj kundër dhunës së gruas. Çfarë është bërë për gruan shqiptare në gjithë të kohë, si e shihni situatën me të, me femrën në fokus? Unë bëra dhe një postim para disa orësh duke u bashkuar me gjithë fushatën sensibilizuese që po bën We and Women në solidaritet me gjithë gratë dhe vajzat të cilat janë bërë prej dhunës, dhe në kohë Covidi ato janë shtuar në shifra. Një në dy gra në raportimet e fundit në gjithë Shqipërinë kanë përjetuar një herë dhunën, dhe këto janë shifra shumë të frikshme. Pa dyshim që zbatimi legjislacionit nuk ka qenë në formën e durë, mbështetja nga infrastruktura, qoftë me streza, qoftë me infrastrukturën e nevojshme nga sistemi drejtësisë apo nga zbatimi i ligjit nuk ka qenë në masën e duhur. Unë mendoj që fenomenet sociale që ndodhen, dhe ne kemi qenë, ju keni raportuar kronika të ndryshme mbi vrasjet makabër apo dhunën të ushtruar nga burrat ndaj grave të tyre në mënyrë monstruoze, mendoj që fenomenin apo burimin e gjithë kësaj situate është tek ekonomia, tek fuqizimi ekonomik që ne duhet i japim grave dhe vajzave, te modeli që duhet i ofrojmë atyre, te gjithë mbështetja dhe pjesëmarrja e tyre që duhet jetë jo thjesht si imazh, por mbi të gjitha me kontributin dhe vlerat e tyre. Në këtë qasje, unë jam shumë e ndjeshme dhe mendoj që Lëvizja Socialiste për Integrim edhe në programin e saj ka një fokus shumë veçantë për gratë e vajzave, i ka ofruar gjitha hapësirat brenda Lëvizje Socialiste për Integrim, po dhe me plan konkret për fuqizimin ekonomik, për fuqizimin e grave si për marse mbi të gjitha. Mos harrojmë që 30% e bizneseve në Shqipëri drejtohen nga gratë e vajzat, të cilat edhe në pamundësi apo në pambështetje nga kjo qeveri kanë arritur
arritur të drejtojnë suksesshëm. Ne duhet të mbështesim këto modele, të promovojmë këto modele dhe vetëm nëpërmjet fuqizimit ekonomik ne do të mund kemi ulje të fenomenit të dhunës në familje, duke I dhënë autoritet asaj, duke I dhënë pushtet ekonomik në mënyrë që ajo të jetë e pavarur në vendimarrjet e saj dhe mos jetë e varur për hir të financave, ekonomisë apo për fëmijëve të ri dhe të jetë pre e dhunës. Në familje. Mendoj që modelet që ne ofrojmë në shoqëri, modelet edhe mediatike, por edhe si njerëz të angazhuar, është që të japim kurajo zë çdo gruaje, por mbi të gjitha të sigurojmë që të kemi gjithë institucionet mbështetëse në mbështetje të grave dhe vajzave dhe të sigurojmë infrastrukturë. Nuk është bërë aq sa duhet për këtë fenomen. Dhe ky luftohet në dy prizma, qoftë infrastrukturë dhe zbatimin e legjislacionit, por mbi të gjitha në fuqizimin ekonomik të grave dhe vajzave dhe ky për mua është prioritet që do jetë edhe I lëvizjes socialiste për integrim për zgjedhjet e 25 prillit, por jo thjesht për zgjedhjet e 25 prillit, por unë e shoh si një prioritet kombëtar fuqizimin e gruas dhe gjysmës së burimeve njerëzore që ne kemi. Qoftë ne do të fuqizojmë ekonomikisht gjysmën e burimeve njerëzore në Shqipëri, do të kemi një zhvillim ekonomik shumë më të madh. Këtë nuk e them unë, e kanë thënë Ban Ki-moon në sekretari I përgjithshëm I OKB-s kur e pyetën për krizën ekonomike në Europë. Që kështu ky model ne duhet të na frymëzojë dhe duhet mbështetemi te ky model. E qartë. Kthehemi pak përsëri tek Lëvizja Socialiste për Integrim, teksa na ndajnë pak muaj nga zgjedhjet e 25 prillit, objektivat I ka thënë të qarta Lëvizja Socialiste për Integrim, por duke patur parasysh edhe kohën e pandemisë, duke patur parasysh kryeministrin majorancën që kërkon një mandat të tretë, po kështu edhe ç'orientimin e elektoratit, e njerëzve, pse jo, qoftë nga pandemia, qoftë edhe nga shumë e shumë faktorë të tjerë, sa besim mendoni se do të keni në elektorat, Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe çfarë ka bërë LSI-ja për të bindur qytetarët deri tani? Së pari, pavarësisht krizës në cilën ndodhet vendi, unë mendoj që isha pjesë e zgjedhjeve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, dhe mund të them që kam pasur mesazhe që një ditë para se si do të votohet online, se si ku është qendra ime votimit, pra ka pasur një sensibilitet të jashtëzakonshëm. Kam parë qytetar që kanë ardhur në qendrat e votimit që në orën 8:30, ndërkohë që hapin në 9. Këto perceptime më bën të kuptoj që qytetarët shqiptar janë ndërgjegjësuar për fuqinë e votës, për kulturën demokratike, sepse zgjedhjet nuk janë thjesht zgjedhjet e radhës, janë një mundësi shumë e mirë që qytetarët me votën e tyre të shprehin mos dakordsin me një qeveri dhe të japin shansin dikujt për të drejtuar vendin, një cili është I përgjithshëm dhe që I bindet ata se mund të drejtojë vendin dhe vetëm nëpërmjet votës ata të mund të sjellin një ndryshim për vendin. Që kështu ajo pjesëmarrje jashtëzakonshme që un pash brenda Lëvizjes Socialiste për Integrim, ai ndërgjegjësim qytetar, sepse për mua zgjedhjet brenda partisë janë dhe një moment për të rritur kulturën qytetare dhe demokratike, për të kuptuar që e drejta e votës e cila është luftuar shumë për atë të drejtë nga brezat para ardhës, ne duhet ta ushtrojmë ditën e votimeve. Nga ana tjetër, Lëvizja Socialiste për Integrim është një forcë politike e cila pavarësisht viteve, rreth 15 viteve në formim, ka sjell modele shumë të mira të përkrajjes së trimëve në politikë, të përkrajjes së grave dhe vajzave, hapësirave, jo të ardhur nga konjunktura apo nga banda apo krimi që I mbështet ato. Kanë ardhur, janë qytetarë thjesht të cilët kanë pasur dëshirë për të kontribuar dhe kanë gjetur hapësira brenda LSI-s për të promovuar, idetë e tyre dhe për të konkuruar në mënyrë pozitive me idetë e tyre. Mendoj padyshim që sfidë për Lëvizjen Socialiste për Integrim është që 25 prilli së pari të jenë zgjedhjet lira dhe ndershme, dhe kjo I shërben vendit, kjo I shërben procesit integrimit europian të vendit, sepse është kushti numër një për hapjen e negociatave, dhe ne do të angazhohemi që Shqipëria të shkëputet njëherë e mirë nga fenomeni I vjedhjes votës, nga dekriminalizimi, sepse kjo I shërben vendit mbi të gjitha, na shërben të gjithëve. Nga ana tjetër, duke ofruar një program konkret se si ne të hapim vende të reja të punës, se si ne
të mund të rikthejmë gjithë ata trinj që edhe në lajmet tuaja bashkë me keqardhje që janë rritur shifrat e azil kërkimit pavarësisht gjendjes së Covidit në cilën ndodhemi, jemi vendi i dytë në botë për azil kërkues, ndërkohë që i pari është Siria që ndodhet në luftë dhe kjo është një trishtim i madh për gjithë dhe një këmban alarmi e cila duhet patjetër një strategji, një leadership i përgjithshëm për të nxjerrë vendin nga kriza, për të rikthyer shpresën, por me prioritete të caktuara, ku për ne është edukimi, dhe edukimi nuk është thjesht prioritet propagandistik, por i mbështetur me buxhet, i mbështetur në infrastrukturë, me kurrikul dhe me një plan të qartë se si ne do të rrisim edukimin dhe si ne do t'i drejtojmë studentët tan apo trinjt tan drejt edukimit, i cili është prioriteti i investimeve në vendin ton, si ne do të krijojmë një siguri juridike dhe një shtet ligjor, i cili nuk është faktikisht, ne sot gjendemi pa gjykat kushtetuese, pa gjykat lart, ne nuk japim drejtësi për qytetarët sot. Mbi 35.000 dosje janë në gjykatën e lartë të pashqyrtuara. Gjykatat e apelit po kalojnë kolaps për gjithë reformën në drejtësi, e cila është kapur dhe nuk zbatohet ashtu siç duhet, por është lëmë prej interesave politike. Dhe nga ana tjetër, krijimin e një klime që shumë të mirë investimesh, sepse investimet e huaja sot janë zero, por një investitor që të vijë dhe të investojnë në Shqipëri, dodoj siguri juridike, pa dyshim, një shtetët së drejtës që funksionon, dhe një konkurrueshmëri tregu. Jo oligarki dhe jo përqendrim pushtetes apo investimesh, apo pasurie në duart e disa njerëzve pranë qeverisë. Faleminderit. Dhe kjo mbi të gjitha do vullnet politik, e gjitha kjo. Faleminderit Zonja Xhixo për bisedën. Një hapësirë publicitare tani pas përfundimit të opinionit në News 24.